Miqtë e emisionit Intervista e ditës, përshëndetje. Unë jam Marion Qiku dhe ashtu si çdo ditë do të flasim sot për një nga gjërat më të rëndësishme dhe më shqetësuese për qytetarët e Tiranës, siç është trafiku i rënduar në kryeqytet. Jo vetëm kaq, por edhe plani i masave konkrete i marrë nga Policia Rrugore e Tiranës, si dhe parandalimi i aksidenteve apo ndërgjegjësimi i qytetarëve për t'i thënë jo alkoolit në timon. Po për gjitha këto do të flasim pas pak me të ftuarin tim të radhës, le të ndjekim fillimisht një blok informativ me ngjarjet kryesore të ditës së sotme. Lulzim Basha doli në një deklarat për media duke komentuar vendimin e një dite më parë të shteteve anëtare të Bashkimit Evropian, duke thënë se negociatat nuk janë hapur, por është thënë që Shqipëria ka mundësi t'i hapë deri në qershor të vitit 2019 nëse i plotëson kushtet. Kjo është e vërteta, tha Basha dhe theksoi se qeveria e Edi Ramës vazhdon të mashtrojë shqiptarët edhe këtë herë. Vendimi i ministrave të jashtëm të Bashkimit Evropian është përshëndetur edhe nga selit diplomatike më të rëndësishme në Tiranë. Për ambasadorën e Bashkimit Evropian në Tiranë, Romana Vlautin, Shqipëria mori 3 mesazhe pozitive që lidhen me njohjen e progresit, datën e hapjes së negociatave dhe nisjen e menjëhershme të punës. Edhe ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës përshëndeti vendimin për çeljen e negociatave me Shqipërinë. Drejtoria e standardeve profesionale në Policinë e Shtetit ka nisur procedimin disiplinor për disa efektiv të policisë kufitare Durrës dhe krimit ekonomik. Nuk dihet nëse hetimi administrativ po kryhet për informacione të nxjerrë në media apo ka dyshime për rrjedhjet e informacioneve, para se të ndaloheshin Toyotat me 3.4 milion euro. Policia e Shtetit pretendon se ajo ka disponuar e para informacionin në rrugë operative nga burimet e saj, por fakti është që një tjetër institucion ka pasur dijeni për sasinë e madhe të parave që do hynin ilegalisht në Shqipëri. Hyrja në fuqi e ligjit të arsimit të lartë ka penalizuar rreth 3500 infermierë të cilët edhe pse kanë përfunduar ciklin e studimeve 4 vjeçare, nga viti 2002 deri në vitin 2006, nuk u njeh diploma master, por bachelor, një lloj me ata që përfundojnë aktualisht sistemin 3 vjeçar. Pasojat më të mëdha i vuajnë ata që janë të punësuar në sistemin publik, që përveç uljes së pagës do të duhet të kthejnë mbrapsht paratë që kanë marrë për shtesë për nivelin e diplomës. Bashkia e Tiranës bën të ditur me anë të një deklarate se është arritur marrëveshja me artistët për ndërtimin e një teatri të ri kombëtar. Pas një negociate mes kryetarit të Bashkisë së Tiranës Erion Velia dhe komunitetit të artistëve, të përfaqësuar nga regjizori Altin Basha, aktorët Alfred Trebicka dhe Arben Derhemi, u mundësua dakordësimi për të ndërtuar një godinë të re moderne të teatrit kombëtar në tokën ku ndodhet sot. Miqtë e emisionit Intervista e ditës, përshëndetje. Unë jam Marion Qiku dhe ashtu si çdo ditë bashkë takohemi sërish në takimin e sotshëm. Me mua do të jetë i ftuar në studio shefi i trafiku në Policinë Rrugore të Tiranës, zoti Taulan Gjoka. Zoti Gjoka, përshëndetje dhe faleminderit që pranuat ftesën. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Dihet tashmë se kryeqyteti makthi më të madh ka trafikun e çmendur, as sa kur nisemi që mjes, mendojmë se kush është rruga më e shkurtër për të shkuar në punë. Po kur kemi përpara sezonin turistik, cilat janë masa me cilat po merr Policia Rrugore e Tiranës për ta lehtësuar lëvizjen e trafikut? Atëherë, për sa kohë jetojmë dhe punojmë kryeqytet, jo vetëm në prag sezonit turistik, por gjatë gjithë vitit kryeqyteti ka probleme që karakterizohen nga trafiku i rënduar, aksidentet rrugore, konfuzioni, për shkak se gjithë njerëzit nxitojnë për të vajtur më shpejt në destinacion. Do duket sikur gjithë shqiptarët janë vonë për punë. Absolutisht. Ajo çka është specifike dhe që duket sikur e rëndon më shumë situatën në kryeqytet në prag dhe gjatë sezonit turistik, janë lëvizjet më të shpeshta, qoftë të qytetarëve shqiptarë që jetojnë jashtë dhe zgjedhin Shqipërinë për të kaluar pushimet verore, por edhe vetë shqiptarët që janë rezidentu lëvizin më shpesh dhe kanë lëvizje më të shregullta, që ka do thotë që nuk kemi një lëvizje të paracaktuar sipas disa orareve, siç janë orari i shkollave që ne kemi parashikuar orarin e pikut 7 me 9 dhe orarin e mbasdites 16 me 18, por janë orare që zhvendosen dhe për këtë fakt krijohet një lloj konfuzioni dhe trafik më i rënduar. Sigurisht që Policia Rrugore i paraprin me masat e zakonshme. Pikërisht për këto masat, cilat mund të jenë konkretisht, veçanërisht fundjavave kur bëhet fjalë për sezon turistik. Atëherë ky sezon ka nisur, do thosha, më i ngarkuar se vitin tjetër për shkak edhe të fazës së restaurimit që ka nisur në rrugën interurbane kryesore Tiranë-Durrës. Kjo është reflektuar natyrshëm në rrugën interurbane dytësore Tiranë-Ndroq, në zonën e kombinatit, në zonën e sheshit Shqiponja, të cilët kanë pas trafik më të rënduar se vitet e tjera. Kuptohet që ne mbi bazën e hartës së punimeve që po ndjek autoriteti rrugor shqiptar, kemi zhvendosur dhe forca më të përforcuar në këto segmente rrugore. Nuk ka patur një gjë të jashtëzakonshme, përveç se trafikut
më të rënduar të këto dy segmente që unë përmenda. Sigurisht që policia rrugore nuk ka detyrim ligjor vetëm menaxhimin dhe sigurimin e trafikut, ka parandalimin e aksidenteve, skurtimin e personalitetet të larta sigurisë të shtetit, por edhe parandalimin e aksidenteve rrugore të cilat vinë në bazë të kontrollit që ushtron policia rrugore dhe masa administrative. E të jesh duket të policë rrugore nuk është as pak e lehtë, veçanërisht 3 shtetore në trafik, po vera nuk është nxehtë vetëm për turistët, por edhe për fundjavat, dhe ka shumë të rinj apo të reja që dalin edhe ndoshta abuzojnë paksa me alkoolin. Si e ka përballuar policia e Tiranës, policia rrugore e Tiranës situatën? Këto janë disa nga vështirësitë që një punonjës si policisë rrugore, çfarë do lloj niveli, por kryesisht ata që janë në terren, niveli zbatues, kanë disa vështirësi që më e rëndësishme është ose më e vështira janë kushtet atmosferike, të cilat e rëndojnë ndjeshëm situatën, por edhe performancën e kësaj strukture, sepse ka të bëjë me punën që kryhet në kushte atmosferike të papërshtatshme, qoftë në mot me temperaturat larta, ashtu siç është dhe sezoni dimëror me temperatura shumë të ulta. Ne momentalisht që po flasim, sa po mbyll viti shkollor dhe jemi në prag të disa festave që zhvillojnë maturat e shkollave të ndryshme dhe kuptohet që ka një luhatje ose një tendencë për të ushtuar drejtuesit e mjeteve që drejtojnë mjetet qoftë pa pajisur me lejë drejtimi apo në efektin e alkoolit për shkak të festave, organizimeve të ndryshme që instituciona apo shkolla kryen, edhe duhet theksuar fakti që jemi në prag dasmash dhe dije që natyra dhe tradita shqiptare abuzon paksa me i detyron dasmorë që të konsumojnë alkool dhe të jenë pa kujdesshëm gjatë kohës që drejtojnë mjete. Këto kuptohet që janë një rrezik dhe një sfidë njëkohësisht për policinë rrugore. Ne tashmë kemi një traditë pozitive përsa i përket fundjavave, me kontrole të shtuara, me pika kontrolli në lëvizjet policisë rrugore. Te në këto momente që flasim, situata ka qenë pozitive, urojmë që me planin e masave që ne kemi hartuar, por edhe me kontrolet sipas strategjisë dhe hartës zhvendosjes së pikave që janë më të nxehta apo njolla të zeza për aksident rrugore, do kemi një siguri edhe një eficiencë përsa i përket rezultatet të aksidenteve që kryesorja është mos kemi pasoja njerëz. E pikërisht për këto aksione gjatë fundjavës dhe kontrollet e shtuara të policisë rrugore, a kanë ndikuar këto në ndërgjegjësimin e drejtuesve të automjeteve që t'i thonë jo alkoolit apo t'jenë më të kujdesshëm për parandalimin e aksidenteve? Ne administrojmë çdo ditë situatën dhe mbi bazën e statistikave operative që gjenerojnë efektive në terren, ne bëjmë edhe një farë analize se ku kanë arritur dhe çfarë impakti pozitiv kanë dhënë masat e policisë rrugore dhe do thosha vitet e fundit vjetre një reflektim përsa i përket përdorimit të rripit të sigurisë, që është një element sigurie jo pa ndikim do thosha në parandalimin e ngjarjeve, jo në ngjarjet si fenomen, por në pasojat që mund sjellin aksident rrugore, sepse rripi nuk parandalon ngjarjen, por parandalon pasojat që mund vinë si pasojë e kësaj ngjarje. Ka skambrojtëse, ka qenë një shkelje cila duket nëse do bësh një sondazh në qytetin e Tiranës, problematik vjetre në periferi jashtë zonës së verdhë, sepse në brendësi qytetit janë raste sporadike që ti mund të konstatosh një drejtues motomjeti apo ciklomotori pa kas mbrojtëse, dhe përdorimi i alkoolit ka patur goxha reagim, do thosha, social nga njerëzit që ka mirë kuptuar kontrollet, jo për shkak të respektit dhe edukatës, do thosha, më shumë se sa për frikën për të mos përfunduar në burg, apo për të mos u bërë pre e sanksioneve që varjojnë nga 6 dhe 12 muaj të pezullimit lejës drejtimit, sepse dihet tashmë që leja drejtimit është një dokument që nuk mbahet më për luks, por është një dokument i domosdoshëm për punë, sepse të gjithë dihet që jemi përdorues mjetesh dhe pa lejen e drejtimit nuk mund të shkosh shkollë, nuk mund të shkosh punë, por edhe nuk mund të jesh i dobishëm edhe për familjen. Të gjitha këto faktorë bashkë kanë bërë që ne në fundjavë kemi një numër më të reduktuar të përdoruesve që konstatojnë në efektin e alkoolit, edhe pse ka akoma drejtues mjetes që kanë guxim të tepruar, duke zgjedhur rrugë alternative, forma dinakërie për t'u shmangur trojën e policisë, por ne jemi munduar që në varësi të dinakërisë tyre të përshtatim edhe kontrollet e policisë për të qenë sa më eficient, spari për sigurinë e tyre dhe pastaj për të qenë dobishëm si polici rrugore në parandalimin e ngjarjeve. E kuptoj. Ka një polici rrugore të shtuar edhe në për lagje që patrullojnë dhe lëvizin në për lagje. Pse ky vendim pikërisht në për rrugicat e lagjes? Atëherë të gjithë qytetarët që jetojnë në Tiranë, po jo vetëm, kanë vënë re që patrullat e policisë rrugore janë statike, që do të thotë ushtrojnë pika kontrolli apo kontrolle në të njëjtat vende historike, qoftë për ngjarje kriminale, qoftë për kontrolle të zakonshme. Duke parë shqetësimin që përcjellin qytetarët shqiptar, por edhe të huajt që me drejt ndalohen dhe bëjnë objekt kontrolli her pas here pa shkelje të dukshme nga policia rrugore, kemi menduar që të kemi një tjetër strategji të kontrollit territorit
për të patur patrulla të lëvizshme në ato zona ku nuk kanë pas mbulim policor permanent. Çka do thotë nëse jemi mësuar që në një sektor ose një rrugë caktuar si është bulevari Dëshmorët e Kombit, ti gjithmonë je mësuar të shohësh një policë rrugor, por ndërkohë nuk je mësuar të shohësh një policë rrugor në qytet Studenti apo në thellësitë e lagjeve të qytetit Studenti, jemi munduar që të alternojmë 80% kohës të jetë në vendet e zakonshme, 20% apo pjesën tjetër më të madhe në rrugë të cilat nuk kanë efektiv fiks, apo që njerëzit nuk janë mësuar të shohin kontroll policie dhe ndjehen më të pasigurt për fëmijët e tyre, për sigurinë e tyre. Kjo ka dhënë jo pak rezultate dhe ka patur edhe raste kur policia është përshëndetur nga qytetarët dhe nuk kanë hezituar që edhe personalisht punojësit e policisë të përcjellin shqetësimet e tyre. Pra ka një rrjetë bashkëpunimit me qytetarët. Absolutisht. Jo të gjithë kanë mundësinë për denoncuar në aplikacionet që policia disponon sot, siç është Komisariati Digjital, platforma e bashkëqeverisjes apo portale të ndryshme ku mund të përcillet zëri i qytetarëve dhe kontakti më eficient dhe më i dobishëm do thosh është ai kontakti drejt për drejt me qytetarin në terren. Është kërkuar nga qytetarët që edhe të denoncojnë edhe të bashkëpunojnë me policin. Sa ka ardhur ky reagim dhe sa i lartë është numri i denoncimeve të paktën në policinë rrugore lidhur me shkeljet që bëhen dhe me abuzimet? Unë të thosha që është në nivele të kënaqshme dhe më vjen mirë që qytetarët shqiptar vazhdojnë të besojnë tek format dhe praktikat që kanë ndjekur policia e shtetit, por edhe aplikacionet që u ka vënë në dispozicion. Kjo tregon besueshmëri. Kuptohet që edhe ne kemi vlerësuar në maksimum rastet kur ata denoncojnë qoftë Komisariati Digjital apo ankesat që vinë nëpërmjet platformës bashkëqeverisjes, portali policia.al që disponon Drejtoria Vendore e Policisë së Tiranës. Kjo ka treguar që përveç kontrolli që ne kemi kryesisht dhe detyrim ligjor gjatë gjithë ditës, denoncimet që vijnë nga qytetarët të ndryshëm në forma të ndryshme kanë rezultuar eficiente dhe më rëndësishme është që nga analizat që ne i bëjmë këtyre rasteve, 95% e tyre konstatohet që janë të vërteta. Pra qytetarët nuk është se denoncojnë siç ekziston një paragjykim, do thosha që i denoncojnë kot, raportojnë kot për shkak inate personale, ata përcjellin mbi bazën e kësaj analize informacione shqetësime reale që vijnë nga komuniteti i tyre, nga lagja, nga rruga. Dhe në saj të këtyre denoncime që kanë ardhur, ne jemi munduar të orientojnë shërbimet, të kemi kontrollet herë pas hershme, duke u nisur vetëm nga shqetësimet e qytetarëve. Kohët e fundit ne kemi publikuar dhe disa kontrolle policore në media, siç kanë të bëjnë me respektimin e sinjalistikës, mosdënje për parësive ndaj këmbësorëve, parkimet e gabuara në përlagje të cilat thuajse i kishim harruar për shkak se fokusin kryesor a merrte qendra e qytetit, aktivitetet masive, personalitetet dhe rrugët kryesore urbane, duke lënë në harres apo në mëshirë të fatit, do thosha, lagjet të cilat nuk janë të parëndësishme sepse ata aty banojnë njerëz, ka rrugë, cënohet siguria, sepse flasim për rrugë që janë pranë pallateve, banesave ku fëmijët janë një rrezik i shtuar për aksidente rrugore. Si ka ecur aksioni për automjetet e braktisura? Flas për ato automjete që vendoset tabela e shitjes, por qëndrojnë për një kohë gjatë apo automjete të tjera? Kjo është pyetje interesante, me drejt qytetarët e kanë vënë re faktin që ka një bashkëpunim midis policisë bashkiake dhe policisë rrugore. Kjo nisur që një shkresë që Ministri i Punëve të Brendshme të asaj kohe i ka nisur të gjitha bashkive të Republikës Shqipërisë dhe veçanërisht Bashkisë Tiranës si bashkia më e madhe dhe me problematikën më të shtuar në këtë drejtim. Ne jemi munduar të unifikojmë procedurat, të jemi korrekt dhe të qartë në lidhje me njoftimet, evidentimin e faktit dhe ndarjen e kategorisë automjeteve që dukshëm janë të braktisura për shkak të amortizimit të tyre, sepse me amortizim besoj të gjithë njerëzit e kuptojnë kur shohin një mjet përballë banesës tyre që është kthyer jo në mjet, po një kazan plerash për shkak të barishteve të baltës që ka krijuar aty, apo mjeteve që kanë shfrytzuar hapësirat publike për tregje shitje me tabela shitet që qëndrojnë për një kohë gjatë dhe me drejt rezidentët nuk mundet parkojnë mjetet e tyre kur shkojnë në banesat e tyre. Kjo ka patur rezultatet e saj, kuptohet që ka patur dhe reagime jo pozitive, do thosha sporadike dhe kjo me drejt nga disa qytetarë të cilët kanë rezultuar rezident në ato zona ku është postuar mjeti, për shkak se të kjo kategori ne kemi futur edhe mjetet të cilat qëndrojnë më shumë se 15 ditë në të njëjtin vend pa lëvizur. Kjo nis me fazën e evidentimit që bëjnë punonësit e policisë bashkiake dhe rrugore, me një njoftim me numër protokolli dhe me të gjitha dhënat dhe arsyetimin që i bën policia rrugore duke kërkuar largimin e këtij automjeti brenda 15 ditëve, në të kundërt mjeti spostohet dhe i nështrohet sanksionin që parashikon kodi rrugor.
ka patur një reagim, dhe do thosha ato zona që kanë qenë më problematike po kthehen drejt normalitetit, edhe pse kryeqyteti është i madh dhe kjo problematik është e shtuar për shkak se duhen kohë për të kthyer normalitet dhe njerëzit të jenë të disiplinuar me qëllim sistemimin e mjeteve sipas kategorisë. Ata që janë për tregje të shiten pranë tregjeve të miratuara, ata që janë braktisura të çohen për skrap. Sa ka ndikuar shtimi i efektive të policisë rrugore në për segmente kryesore në ndërgjegjësimin e qytetarëve, jo vetëm për uljen e numrit të aksidenteve, por edhe për t'i thënë jo korrupsionit apo tentativës për rishfet? Unë nuk jam partizan i shtimit të trupave të shërbimit më shumë se ç'janë, sepse në një rast mund të jetë prezencë, mund të ketë ndikim pozitiv, në një rast tjetër mund të jetë ndikim negativ. Unë do thosha që policia rrugore mjaft të ketë një reagim koherent në raport me situatën dhe zhvillimit që ndodhin në terren, dhe kjo e forcon besimin të qytetarëve dhe nuk ka nevojë që t'jenë uniformat shtuara për të treguar besim apo për të ngjallë besim të qytetarët. Ne her pas here kemi patur reagime dhe raste të korrupsionit aktiv ndaj funksionarëve që ushtrojnë funksione publike, kamera e trupit e cila është montuar në uniformat e policisë rrugore, po edhe patrullave të rëndë dhe shqiponja, ka patur një ndikim pozitiv dhe ka ndikuar ndjeshëm në uljen e rasteve korruptive në radhët e uniformave, ashtu siç ka pasur dhe procedime penale apo disiplinore në radhët e punonjësve të policisë, të cilat nuk i kanë rezistuar dot tundimit për të rënë pre e korrupsionit pasiv nga drejtues mjetësh. Kjo nuk është një analizë që më takon mua ta bëj, sepse janë organe tjera që merren me hetimin dhe performancën edhe integritetin profesional të punonjësve të policisë, por do thosha për sa kohë ka raste që punonjësve të policisë konstatojnë drejtues mjetësh të cilët tentojnë apo korruptojnë punonjësit e policisë, janë sot rezultate të evidentuara, shpresojnë që të mbajmë këtë trend dhe qytetarët ta kuptojnë që kjo nuk është një zgjidhje apo kjo nuk është një formë për të shpëtuar penalizimit duke menduar se do gënjesh punonjësin e policisë. E kuptoj. Ta bëjmë pak sa më konkrete. Si është një ditë e zakonshme në mes të trafikut për policinë rrugore? Zgjohet mëngjes edhe ka përballë tmerrin që është trafiku edhe lëvizjen e shumtë të qytetarëve. Atë shërbimi i policisë rrugore është i ndarë në 3 turne. Turni i parë nis herët që në 6 mëngjesit dhe vazhdon deri në orën 14:30 të mesditës, për të vazhduar me turnin e dytë 14:30 se 2:30 dhe turnin e tretë që është më i vështirë realisht se 2:30 deri në 6:30. Kuptohet që të gjithë efektivet ka një detyrim për të paraqitur në komisariat, pasi marrin porosit, u bëhet apeli, u lexohet vendi i shërbimit nga eprorët e tyre që ne e quajmë instruktazh policor, u jepen detyra, situata kriminale, orientimet dhe prioritetet sipas dinamikës që ka reflektuar dita e mëparshme. Por këto ndryshojnë dita ditës apo janë? Absolutisht, sepse ti nuk mund të diktosh dinamikën e një shërbimi. Ke një ditë sot që zhvillohet një asamble e përgjithshme e bukur, që do zgjasë 6 ditë në Tiranë. Dhe kuptoj që vëmendja dhe fokusi duhet të jetë sipas rëndësisë që ka ky aktivitet, por edhe forcat më shtuara do jenë pranë institucioneve dhe vendeve ku do zhvillohen këto aktivitete, përfshi dhe detyrimi për të eskortuar ku janë personalitet apo delegacione të rëndësisë veçantë. Pastaj vjen fundi ditës, bëhet analiza, performanca, ngjarjet rrugore, të zbuluara, të pazbuluara, për ta mbyllur pastaj me kalimin e mesnatës, të cilët i lihet turnit tretë për të ndjekur situatën, dinamikën vazhdim. Është një shërbim i lotshëm, stresues, në kushte presioni dhe tensioni nga e hëna në të hënë. Duket sikur është orar pa orar puna juaj. Absolutisht duhet të jesh brenda strukturës për të kuptuar vështirësitë. Kur e shikon nga jashtë duket një shërbim formal, dhe një shërbim që nuk paraqit asnjë lloj rrezikshmërie. Në disa raste ka njerëz që mendojnë që është një shërbim edhe luksi për shkak se të shohin automjet të uniformuar të policisë, por nuk është ashtu. Domethënë punonjësi i policisë rrugore është në gjendje alerte 24/24. Cila është mbështetja që jepni efektive të policisë rrugore që është e përditshme apo këshilla që jepni çdo ditë efektiveve për gjatë tetorarshit të punës apo për t'i thënë jo rishfetit dhe gjëra të kësaj natyre? Një këshill që jepni çdo ditë efektive të policisë. Unë mendoj se kjo ka të bëjë shumë me karakterin e punonjësve të policisë. Ne i munduar që të kemi një pjesë pozitive brenda radhëve të saj, duke stimuluar të gjithë ata që kanë manifestuar integritet lartë, edhe i kanë rezistuar kohës dhe tundimit për të bërë pjesë e kësaj marrëdhënie korruptive midis drejtuesit mjetit dhe punonjësit të policisë, dhe absolutisht kemi qenë drastik
në të gjitha rastet ku kemi disponuar informacione për punonjës policie të caktuar, që edhe pse nuk janë dokumentuar apo nuk kanë qenë pjesë e procedimit penale, ne si punonjës dhe si epror tyre kemi marrë masa drastike disiplinore duke i larguar, duke i demotivuar, duke i konsideruar si model dështimi dhe jo model për të ndjekur nga të tjerët këto raste flagrante, dhe kam përshtypjen që punonjës pozitiv duke parë pasojat dhe rrjedhojen që ka marrë kthesën karriere këtyre punonjësve të policisë që janë gënjur në raste sporadike, kanë forcuar bindjen dhe karakterin që ka ardhur koha që punonjësit e policisë t'i mbajnë shpresat të puna dhe të rroga që ka miratuar shteti dhe jo të hapin syt duke parë xhepat e qytetarëve, do thosha, më falni për shprehjen, apo stimull material të tjerë që vinë për shkak të punës, që vinë. Zoti Gjoka, dhe një pyetje të fundit. Sa e rrept jeni ju me efektivet e policisë rrugore? Kjo është një pyetje që duhet t'i drejtohet kolegëve trupës shërbime të cilët unë punoj për ditë, po kam përshtypjen se ata nuk do jenë objektiv në përgjigjen e tyre derisa unë të jem në këtë detyrë që jam sot. Por besoj jam mjaftueshëm i rrep kur është për të qenë i rrep, ashtu siç jam edhe tolerant në raste kur është për toleruar, ku ka rrethana objektive, siç mund të jenë raste vështirësie ku punonjësit e policisë rrugore jo në pak raste ndihen çdo ditë për shkak të 1000 arsyeve. Zoti Gjoka, shumë faleminderit për gjitha informacionet që sollet në studion e emisionit Intervista e ditës. Faleminderit juve. Miqtë e emisionit Intervista e ditës, ishte gjithçka që kishim përgatitur për sot, ishim me shefin e trafikut në Policinë Rrugore të Tiranës, zotin Taulan Gjoka. Nga unë Erion Qiku, faleminderit që na ndoqët dhe mirupafshim.